Tu e filluar prej gjërave elementare të shtëpisë e deri... Për investime shtëpiake e për blerjen e gjërave elementare, Enver Hoti i ishte drejtuar bankës. Në njërën nga bankat komerciale, ai kishte marrë kredi për të realizuar kërkesat që ka, madje edhe djali i tij ka marrë kredi për 25 vjet për ndërtimin e shtëpisë. Tu e filluar prej gjërave elementare të shtëpisë e deri të kompletimi i shtëpisë. Djali ka edhe 15 vjet shumë në ndërtimin e shtëpisë, do të thotë non-stop në kredi deri këtu. Pagën të cilin e merr, sipas Hotit, është e pamjaftueshme dhe për këtë janë të detyruar të marrin kredi bankare, të cilën e paguajnë me një çmim kohëgja të lartë. Nëse flasim për pagë, paga tona është as me mbijetu, nuk me mbijetan, po kredia me gjithsate e paguimi jo 2 fesh, po edhe 3 fesh e 4 fesh, po pata nuk ban. Për momentin duhet me qenë dikon 700-750 euro. Zë muaj, pa. Për 15 vjetë. E ka marrë për 25, me 115 vjetë e kishë marru. E njëtë si Hoti vepruan edhe shumë qytetarët e tjirë në Kosovë. Vetëm në muajnë janar, si pas Bankës Qendrore të Kosovës, u morën 137.9 milion euro kredi në bankat komerciale. Kryetari i Odës Ekonomike tregon arsye që po i shtyhen kosovarët të marrin kredi. Dihet që inflacioni i shtetarëve të Republikës Kosovës jo ka humbur vlerën për para, nëse diçka kem ose një shport familjare kem blerë me 500 euro para 2 vite, në vitin e kaluar nuk e pas mundësi që ta blesh me 500, po vazhdosh me 700 euro. Kurse pagat nuk janë rritur, jam duke folur për sektorin publik dhe kjo padyshim që qytetarët i ka detyruar që të shkojnë dhe të hyjnë për kredina. Ai kërkon nga qeveria e Kosovës të marrin veprime konkrete që t'ia lehtësojnë jetën qytetarëve. Kjo mund të më bërë në dy mënyra, përmes politikës fiskale, po edhe duke u rritë pagat në sektorin publik, që me një herë kishme të rjekë edhe një rritje në sektorin privat. Por ka edhe nga ta qytetarët e cilet për arsye fetare, e disa nga pamundësia për të paguar, nuk marrin kredi. Se edhe kështu është haram me pasën edhe, jo s'kom s'mamrin, se unë edhe ashtu kështu jo me social, jo nuk kom kredi. Të rejsa dhe ma bankare këtu të lodhë, kështu që si a vlerë me marë kredi. Qatë mundët njerë me bua pa kredi, jo mirë. Ata që mui marën kredi, sigurisht e kanë për biznese për këto, për ekonomi familjare, interesat jenë shumë shtajt. Si pas raportit të BÇK-s, norma mesatare e interesit të kredive për muaj njanar ishte 6.38%.